Tjeta, qësh jeni? Si kalojmë këtu? S'keni bërë urë? Uap, përshëndetje. Përshëndetje, si veni? Jemi. Qësh jeni? Nga kesh Juli e Saja. Po Juli e Saja. Njajmë qik me atë. Juli e Saja. Jo, si jam unë. Juli e Saja. Nga qënë atje të këpruthër. Daj, ka. Qësh jeni? Si kalon? Mirë. E mërë të njohë. Nga Borshi Sarandës. Je bërë familjar. Po do bëjmë edhe ne të posimi bërë punë e madhe. Ka halë e potatë. Mera, djerë, mera shumë. La fosna. Që do në thuash? Qërë, jo mërë, shkam asë një. Këtej nga? Këtej e. Së dhja si një. Je këtej apo jo? Nuk e di nga je? Jo, jo, nuk jam këtej. Nuk të atëm. Ka marë mik. Me a që vëndi? A që vëndi jeni? Se ma më të fare më Tani. Cilën parti keni votuar? Për gjitha partitë votuar. Bëj shaka, bëj shaka, bëj shaka. Nuk kemi ardhur për politikë, vëra. Ndaj, e mora vesh. Si jemi për politikë këtu? Këtu erdhëm sepse është orari i drekës, edhe i pam të tërë mbyllur brenda. E thamë, keni si zakon? Jo, këtu s'ka njëri fare, ne dy kemi këtu, si gjë me njëri. Po ka se gjeta un tre vet aty. Po ishim brenda. 70 shtëpi këtu, ja, 70 s'kam vetë. 78 shtëpi. Sa shtëpi ka patur Lebeni? 180 shtëpi. 180 shtëpi, 500 vet. 180 shtëpi. Kam vetur dhe një tre shtëpi ose atë. Me nga një, me nga dy. 70 vetë. Aq se janë 70 vetë. 70 vetë Lepenica edhe një herë një kohë ka qenë thatë 800 vetë. Jo, jo 800. 600. 600 vetë. 70 vetë ka rënë 90% e popullsisë. 180 shtëpi. 180 shtëpi. Po. Më se merren njerëzit kanë ngalur tani këtu. Po ne jemi moshë thar. Po të rinj ka? Ska, të rinj, pak të rinj që janë, jam jarë me dektori. Ska, ma. Pak, janë shumë pak, jo pak. 4-5 familje janë që kanë, janë familje. Tjerët ne jemi u shëta. Ky që në ka, do me të një rast shumë i mirë, të vishtu edhe të blesh të pi. Po. Sa pak shpitu, së të gjitha i qësë, edhe ne që jemi më to. How much? Sa bëjnë këtu shpit? Sa bëjnë shpit? Me që ko bërë për para? Këti, o? Para, si shetë njëri. Po jo për mua, me o thëmë, nuk i shetë? Jo, mi vjen e meri falja, se nuk i shetë. Vjen, hajde të rrishë në to, sa të duvesh, dhe ikë pasë. Faleminderit, thash, ta marrëm të bëjmë hotele këtej, të ngrëm industrinë e Lepenicës të bëjmë në hartë. Vërim nga tje si, para tje është edhe burimi. Që të dhe du. Fshatë, fshatë i vjetër, që për para fshatë turistikë këj, fshatë i mirë. Nga burrat që ka patur këtu, se kanë qënë burrat zhjuat, kanë gjëzisur në kurbet burrat. Ka patur dhe me shkollë, të lartë në Itali, jashtetit. Kanë emigruar, ka bërë shkolla. Dhe të atyre që kishin që fuqi ekonomike, jo vetëm dhevej, të gjithë. Nga kjo, burrat dhe me zhjuat, i thanë, i vunë, Emri Kanin e vogël, Kanina ka qenë fshat i madh, atje në Kanin si që e njini ju. Traktia bënë e vlora, shtu, fshat i pasur. Edhe ky ka qenë me pak shpi, 35 shpi ka qenë, arritë në 180. O fshat me obër, fshat i mirë, me burra të rranë, burra. Erdi vinë e bujë shkollën me Turqia, me Lepenica ka ardi graduar, ka hari major, si atë, major, la Turqia i graduar, direkt. Edhe i thanë dhe i kongë, se di mirë atë kongë që. Major, me që zive nga të vej, shok të funë në skene, me që zive nga të vej. Spionat për pa mu qemë, thoshë. Se di mirë kongë, po këshu. Nga njerët të graduar në vënd në gradë të fundit? Po. Pas atyja, unë gritë Ysni Lepenica, ka qënë komandë i balit i jugut. Për pjesë në jugut, ishë atë. Një thë të frashëri, për gjithë vëndi. E, ka patu plët dhjemë pasaj. Ka qënë Ysen Sinari, Gjelja Logja, Sami Gucje. E, plët të dhjemë të tjerë, se ashtu të fiti, kush ka qënë më mërësia? Se fitnika e. A që të djeme shkot të lartë. Në kotë të luftës, të fiti është të vranë në të shpella, nuk u dorëzua. Nuk u dorëzua të fiti.
Banë, kanë goditu në sniperi në shpedla në Gusmari, ndi. E, ati e vra, ka paracitur thoshën këta që i banë jo. Ka paracitur në shpëri në Sheveri, ka që ndjali zoti. E dhe këta gjura më gojë, ka që ndjali më. Sa mi u vra pasaj në, eri me i seli dhe me zagollë rakipi në gjorni. Erdhë nga, Erdhë nga Bashkimi Sovjetik, atje i shpionojnë, nga jashtë etit. I shpionojnë, i prinë këtu, prinë atje, prinë këtje, i ka vra në gjorë. I pësën si në independisa, zagodhë rakipi, edhe Samiu. Tre djemë. Me shkollë në Itali, i që të djemë që rinë që të kthej i vëndin, të kthej i vëndin me të tjatë, që ahenaj. U bëmë në shtej. Këto shpi këtu thurë në aksa pleqët, ja të borë se... Ka që fshat i vogët, edhe u hungër për atë fushë në atje për tej, u hungër me veqotu. E, hapën o... Plasi lufta u vranë. U vranë 14 veqote asë një në ne. Këta u bashkohën pasa me bratin e me gjormin. E lasi njërë që kur dvinë ata të në rrethojnë, se rrethosin ata i fshat i batë. Dhe qëlloj me armë, do vijin. Qëlloj me armë ta se erë veqot. E shëtë zotë veqot, fshat i batë ishë. Brata që erë. E qëlloj pa më pumë i ikën veqot. Më pas u vratë dy në lepenica në fshati. I thoshë të bitë e hoqë pëtaku, dyrpojtë e sironaku. Veshu me robat gjakut. U vranë këtu, ja vranë këtë të tëjnë. U vranë këtë në qëtë. Ata se mua se u vranë shumë në ata. Edhe nga Belaja, futë është i këtje sipër. Edhe ikë një shpi, më shpi që të shptonin edhe më zdo shpi, kishë dali, që të dali. Ikë, da i zbërë, këmë shati kështu. Ku i di, u nuk i dimi shumë i sëritë se. Pas kemi nera ta plejt, po t'ish një plak nga ta. Ky fshat nuk marrët nga njësë rejtë. Fshat i mirë ka që. Me bura, me potencë, jo bura. Me bura shteti. Ty se? Ti jemë shatari mamat ma mirë, thëmë. Qa do mamat pa mirë, u shokujt janë. Dë vjesë, tre vjesë me i matë jam. Dhe po këtu bura që të shëngoj e ka platë këtu. Që të shëngoj e bura. U zora ta kretë, po. Po këtu sa bura ka këtu, me histori. Histori të më të tërshme. Se këtu e bje dhe vëndi se kjo zona jonë. Kysh, kush është nga zona më këtu? A djali, dhe aji. Po kush e di më është? Va? Dhe një pyrë më është. Dhe kjo, kjo është një pyrë, po. Kjo shatë, jo kjo shatë, po kjo zonë këtu njëra në kuqë. Ka dhe nga. O zonë shumë e rëpta. Kjo zona më kërësore, lufterake. Tullë ku se disa bora janë vrarë. E shkopë ndorë. E nëjë dyfekë, ku s'kishë, dyfekë kishë. Ku s'kishë, mi shkopë e vinë atje. Vritë është se ata kishë narë. Ta vinë se ishë të ngërët në amandja. S'kishë. Ishë bura të zotë, kështu, qishë. Bura meseta. Po e me lakë dhe të sjaqë, si mba mandë. Dërëshu në historija një ma thonë, në balë të historijit. Në disë historijit të poshë. A? Në disë historijit të jetë, me gëmë të gjithë dërëshu, ka pa të gjithë. A e pi, u këto di, u se. U këto kam gjohë, ato që kam gjohë tash. Së këtë shumë i dalë. A? Këtë shumë i dalë, si të jetë. Këtë në hotim të jetë. Këtë në mëna putan dhe. Së
s'ka qërë të thema. Ka i ti. U zdi, mo. Nuk i ti, nuk i ti, mo. Se ka histori tu. Foli që rekore e dha si ti dhe. Sa, nuk i ti shumë. Nuk i ba më këta. Erdëm të shikojmë fshatin legjendar tu. Mos t'i lexojmë në internet edhe ne, po t'i shohim. Ja, si dim këto? Na i thot këpo? Ja, shpitejshiu t'i janë ato aty, si Nebelicës. Ato të prishu. Aty të shpitë e renë si të kufu. Mu në mes aty. Ato, ato që jam e tje këtë kuqe, ato të prishu. Ja, jo. Ato e shpitë. Shpitë, a me të tje anë, a me të Nebelicës, si janë ato të shtyrë aty. Të shtyrë dhe fundit aty. Ashi. Do vini të japim kafe. Faleminderit, po e pim te lokali poshtë para se të niseshim se donin fuqi. Unë spikave apo këta të tjerët. Faleminderit si do qëtë. Mirë rofshi, pasit mira. Edhe një pyetje të fundit kam unë para se t'i ki. Se nga dhe më kocka të në njëmi vete. Kocë në një këtu isha mirë këtu. Me se mirë një këtu tërditën? Që bëni? Unë jam pensionist. Po dhe u kam plan të dalë pension, e s'di me se të mirëm. Kështu që? Po ja, i shoku, ja. Që bëjme? Shullohemi, dalë me shullohemi. Po këshullohem, no, kjo sa. Kushka vjetë, do? Kushka një top, kushka një bacë, kushka ashtu. Pa jo është punë, u thëmë dalë në pension, jo punë. Ashtu. Po ato, këto shërbime i bëjnë. Këto shërbime i bëjnë. Se ja, kjo ka Saudi, ka patë një vreshtë, ka akoma. E prishe, e mi, ja, pati fresht, pati vundi. Mbjellën a njënës, pasaj, mbjellën të zazavatët e biharit. Tre dylim rosh, ikën, se nuk shkon apo? Por se merë njëri, se... Pa marrën se bëjnë rakije, bëjnë gjërë. Jo, rakije, rakija 4.000 lekë vajtë njëzët jetë. Se merë njëri fare, asë rakija, asë rush, asë gjërë. Por rushi në marrën, ka vajtë me 2.500 lekë, thoshtë në jugu. Qarë? Rushi. Nga i madhja, i kërë madhja. Smanë fare du, në ka parë të rushë vere, se në merë njeri. Ja, rakija, bënë të nësë. Jo, rakija me 4.000, gëti. E, me 4.000. Mi? Ja, me këto merëmi, jo, jonëgja, jo, ashtu, po. Kjo zonë ka qënë gjithë një zonë blektorani. Kusë në vejnë asë të svemi, më do me to, dhe merëmi me këto pacat. Në gjithë vogë të këshurë. Rëvete tonë. Në i lopë, në ndërë. Perët pak. Ashtu. Ku shka një lopë. E këto se është vëndi që nuk rridot. Së rridot të se... Janë në një dy orë, pas taj do punë është prapë. Nuk rridot. E jemi të suar këshu edhe... E kjo... Na kam bajtur këj pali se kemi afer këshu edhe... Dhe gjithë këtë zonë, dhe gjithë këtë zonë. Nuk me bën punë, duaj një... Duaj një vënd që të vetet... Pension, pension, jo të punoj. Vete një vënd edhe të rri. Të rri, të rri. Marë një shtëpi këtu një 5.000 euro, e të rritë, e rritën. 5.000 euro? E da shkë sajnë gomarë. Jo, së shkë gomari 5.000 euro dhe ku ka, gomari 100 euro shtë të një, shkësën për salam. E da shkë sajnë gomarë shpinë. Po këtu është zonë të bëjë përstachëm. E di, po na e duak. Se ajer i ajer, ujtë që shumë mi, klupit e kësë këtë. E duak për dimër, se. E sa të bëllismet punë së ndë elektu, ka ka këtu se ka kaluar rruga. Dera të egrë ka. E pam, pam, e dera. Faleminderit shumë. Shëndet e të mirë. Gjithë të mirat. Qofshi mirë. Ikëm, faleminderit. Të bafë jeta, rofshi. Ladies and gentlemen, ishte Lepenica fshat legendar, por që njerëzit kanë ardhur, kanë ikur edhe s'kan ardhur më, dhe në atat fundit që ikën, ikën dhe njëre një kohë. Iknin deri në Itali, mërnin mënd, andej, mësonin, studionin, bënin lek dhe vinin këtu investonin. Sot për sot venë mësojnë edhe... Si që thoshte dhe taj filmi, thoshte... Të vajtë të thoshte tanë mishë e kocka, po këtu të pak të në timanë kockat. Merëmë me të shpela të. Uo, si s'merëm, në shpela ishim që parë. Shto bëjmë? Në ku ishim në shpela? Në shpela shkruar, në peritës. Si për ati? Qëtë ati? Ju ishim, o si si ishim? Ja ju, pas ke kjo shumiri, ja kjo është nuk e gjithë të shpetë shkruar. Se kjo është? Po kjo Andeja, në imë bëndë. E në shtetë shkrua, edhe ikën ati grukut lartë, të ashtu e dhe në Busvalit. E dhe në, ku thët ju e në Majmatos. Ja kjo është rrugë, që a kërkoni ju, ju pas kështë vajtë ati? Shkërkoj gjuhu, i kam gjithë gjirat e mja.
Ja, ashtu, ja. Po, më erdha të takoj ju, pa. Ja, njërës të mirë, duaj vëndet bukura, pa, të tjera ti kam gjeturu. Të gjitha të bukura. Që ku i ke? 6 veta, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ikëm, hajtë shëndet, kalofshi bukur. Ladies and gentlemen, ishte Lepenica City. Vamos.